Atëherë, unë po bëhem për sëri gati, tashmë po më bëhet kështu si e për po më bëhet si e përhershme që video t'i hap në këtë mënyrë dhe po bëhem gati sepse do të bëj 2 video për bashkëpunim. Janë 2 youtubere që më kanë kërkuar, njëra për t'i dhe një aktivitet gjatë ditës, kurse tjetra për t'i dhe një dënim. Dhe teksa po bëhesha gati, thash po hap edhe kamerën time për të bërë një vlog, për të mos munguar në YouTube. Shpresoj që videot e mia mos t'ju kenë mërzitur, sepse bëj të njëjtat gjëra, ashtu siç e kam thënë. Kam marr piastrën për të shtrirë flokët, unë përdor këtë, kam vite shumë, vite që e përdor, e kam thënë edhe tek një video tjetër që mund të kem rreth 4 vite, 5 vite. 5, besoj 5. Dhe është shumë e mirë. Është kjo këtu. E hap dhe graboj të 230 dhe pres dhe risa kjo drita që pulson këtu të mos pulsoj më dhe kjo të regon që është ngrohur. Kam marrë edhe krerin në t'i krehur. Lisën për t'i ndarë sepse edhe pse tani kam të shkurtra flokët për sëri i ndaj në 2 pjesë. Kështu. Dhe vazhdoj njëherë me njërën pjesë, më pas me pjesën tjetër. A dhe t'ju tregoj për... E bani më që ju tregova që kisha blerë një balsam tek dyqani me 1 euro. Po shkoj ta marrë dhe t'ju tregoj. Ta. E kam blerë tek dyqani me 1 euro. Me 1 euro. Kur do mësohem ta them tek dyqani me 1.1 euro ose 1.10. Dhe i kam blar flokët 3 herë me këtë, do me thënë i kam bërë 3 herë me këtë balsami. Dhe mund të them që është shumë i mirë. Flokët janë shumë të buta, shumë. Kështu që ja u sugjeroj, në qoftë se e shikoni, merreni. Është kjo këtë. Nga firma Dove. Po vazhdojmë flokët tani, sepse kjo u qëndroi. Edhe diçka. Doja që të flisja për komentet negative që bëhen në video. Tek videoja që kam hedhur e fundit, dikush ka komentuar sepse në videot e mia nuk është se kam shumë komente negative. Mund të dali një në... Dhe tek videoja e fundit kishte komentuar dikush sa e shpifur. Dhe doja të thoja që mjafton që video të mos i shikoni. Nuk është se mua më prish pun një koment negativ sepse fundja nuk do të na pëlqejnë të gjithë. Normal. Por pse duhet të nxirrni atë shpirtin e keq kur fare mirë mund t'i bëni videos një skip dhe jeni në rregull, mjafton vetëm që mos të shikoni. Kaq. Nuk keni pse komentoni dikujt sa e shpifur, sa... A jeni në rregull me veten tuaj? Atëherë, pse duhet të përzgjeni tek tjetri, është e shpifur apo është e bukur? Nuk e kuptoj. Ashtu si që thash që mua nuk është se më prish pun, fare, një koment negativ, me qindra komente të bukura. Nuk e di, nuk e kuptoj pse. Kaq doja të thoja për këtë. Nuk keni pse nxirrni atë anën negative tuaje. Kur fundja youtubere ka plot. Dhe mund të shkoni të shikoni videot e atyre që ju pëlqejnë. Pastaj në qoftë se jeni nga ata njerëzit që nuk ju pëlqen askush veç vetes tuaj,
Atëherë është e mira që mos shikoni fare YouTube, dilni përpara pasqyrës dhe shikoni veten tuaj. Kaq. Edhe tek videoja tjetër ku tregova flokët, më keni thënë që parukerja nuk mi ka prerë mirë dhe flokët e mija që bien. Më ka thënë që nuk mi ka prerë mirë dhe tani tek sa po i shtri, po shikoj këtu një fije të gjatë. Nuk e di a i shtriva, a nuk i shtriva, por po përtoj tani. Dhe nuk dua që a drolla të zgjohe dhe të ma lej për gjysën gjithë këta. Vazhdojmë dhe me pjesën tjetër, shpejt e shpejt. Dhe po thoja pse nuk po shtrit. E kisha fikur pa dashje. Tani të presim prapë. Dhe i shtriva. Dhe ja si duke. Nuk e di, mund të më thoni dhe te kjo video nëse i kam drejt apo shtremër. Veç këtyre këtu, sepse këtu janë baluket e mia. Që i kisha prerë vetë, ajo normal që nuk ishte se çfarë t'ju bënte. Tani po shkoj edhe të lyem pak dhe do të kthehem dhe jam gati. Do të lyem edhe buzët me këtë, që gjithashtu e kam blerë tek dyqanin me 1.1 euro. Nuk e di nëse për këtë ju kam thënë që është shumë i mirë. Dhe do të vesh këto. Gjithashtu këto do t'ja tregoj, sepse sa po i kam blerë. Janë këto streqet. Por do t'ja tregoj edhe veshur. Kam dhe këto kanatjeren e thjeshtës dhe e skrop. Por do t'ja tregoj. I kam hequn nga paketimi, sepse i kishin bërë një paketim. Sikur i kishin futur kështu, i kishin rrugulla kosur dhe i kishin bërë si top. Nuk isha parë në njërë paketim të tjilë, por këto ja vlejnë shumë dhe i kam blerë 7.000 lekë, sepse të duket mbrapsht. 7.000 lekë dhe ja vlejnë shumë. Copën e kam shumë të mirë me të copën kështu. Shumë mirë dhe nuk jam fare të tek dukshme, këtu duken këti si t'jam të rekoj, nuk jam fare të tek dukshme fare, gjithës si unë poj vesh dhe poj jam të rekoj dhe ja si duke. Janë shumë të bukura. Për aq lekë besoj urekikon. Për aq lekë besoj avlen shumë. Kishte ngjyrë të zezë, kishte ngjyrë gri dhe ngjyrë si kafe në beige, nuk e di, por mua më pëlqeu kjo. Sepse janë lehtësisht të këmbëlshme, kështu që mora këto. Tani do të vazhdoj me video dhe do të kthehem pas pak. Mbarova edhe me video dhe tani ne do të shihemi ndoshta më vonë. Kjo koha sot që nuk
merët vesh, njerë bje shi, njerë dhe djeli, dhe kur është këshu koha që vetëm bje shi, unë dua vetëm të fle. Po halli është që kemi punë, dhe s'mund të flem. Edhe, me kurosim robot. Nuk mbaroj në apat. Nuk mbaroj në apat. Edhe duhet më shumë akoma. Tani do thoni ju që jam rëmuja gjie. E pranoj dhe dhe që jam. Shikoni çfarë kam këtu. Pse po e tregoj mbrapsht. Këto i adhuroj. Shikoni sa të bukura janë. Janë dashuri. Edhe i le këtu sipër për bukuri. Edhe me që jam këtu, doja t'ju tregoja edhe diçka. Kam këta rrathët për te hunda. Edhe nuk kam vën asë një herë dhe te hunda nga këta rrethorët. Kam vën gjithë mongë kështu. Dhe doja që t'a provoja dhe t'ja u tregoja edhe ju. Nëse do ju pëlqej. Kështu që sa ta vendos. Si thoni më shkon. Ta mbaj kështu. Nuk e di pse nuk e kam provuar asnjëherë. Në fakt e kam provuar vetëm për pak dhe më pas i kam hequr. Por nuk e kam provuar të dal me vëth kështu të unda. Gjithmonë me atë vëthin e vogël. Por po provoj ta mbaj një herë. Dhe më thoni dhe ju nëse më shkon. Tani do thot që ka tretën për të larë. Dhe çfarë bëj unë, marr një klëf të tillë, ja staku. Dhe i fut atletet këtu. Dhe këto atletet që kanë 3 vite në basë të... Jo 3, sepse exagerova, po 2 vite e gjysëm i kanë pa tjetër. Këto. Dhe janë shumë mirë. Edhe këto. Tani, jam bëllë këtë këtu. Kështu. Dhe i fut në lavatrice. Ja bëllë këta që atletet të jenë bashka ty dhe të mos hidhen të lavatrica. Dhe sëse më kuptuat. Dhe unë që i futa tek ajo klef i qarqafit, ajo është hapur dhe ka ndalë dhe gjitha. Por për sëri janë bërë të parë dhe të borë. Këto se janë larë mirë. Këto janë larë.
Vetëm këto nuk me janë larë mirë. Kanë ngelur pisë. Po dhe tjerat janë larë. Tani po i një varë aty të thahen. Dhe janë larë shumë mirë. Janë bërë të bardha, të borë. Gjua karamelja. Gjua karamelja. Edhe tani bashkë me karamelën time po e mbyllim edhe videon këtu. Mësoj që t'u ketë përshyr. Dhe si gjithmonë do të shihemi në videon e radhës. Miru pafshim. Miru pafshim.